Brenda muajit qershor, Shkodra Sport Event organizon dy turne të rëndësishëm ndërkombëtar. Ndërkohë që më herët ishte turneu U15, tashmë turneu shumë i rëndësishëm i kategorisë U19. Me drejtuesin e turneut dhe të shoqatës të Shkodra Sport Event, Jetmir Podgorica. Po ndjekim një finale shumë interesante mes ekipit të Vllaznisë dhe ekipit nga Gana, të duket sigurisht një ndeshje Superlige. Realisht dita e sotme është një ditë përmbyllëse për aktivitetin e Shkodra Summer Cup edicionit 8. Ma përpara ne kena zhvillu, para 2 javësh kena zhvillu ceremoninë përmbyllëse dhe aktivitetin nga U9 deri në moshën U15 dhe tashmë për një javë ne zhvillojmë ndeshjet e kategorisë U19. Ekipet janë ekipi i Vllaznisë dhe ekipi i Maverikut nga Ghana dhe po zhvillojnë realisht një ndeshje shumë të mirë me një ndeshje me një nivel shumë të lartë. Ato që po e ndjekin takimin, që i cili akoma s'ka përfunduar, theksojnë dhe nënvizojnë se janë lojtarë të nivelit të Superligës, sidomos ekipi kundërshtar. Ideja është që ky turne ka një specifik tjetër në raport me turneun e moshave të vogla, sepse kjo është një turne scoutingut, pasi ne kemi mbi 20 agjenci scoutingut të cilët janë prezent në këto ditë nga vende të ndryshme të botës për të ndjekë këtë turne. Mund të themi që kemi edhe nga Argentina scout, mund të kemi edhe nga Greqia, apo nga Nigeria, apo edhe nga vendet e tjera, edhe po ndjekim me shumë vëmendje këtë turne për me arrit me marrë esencën e lojtarëve të cilët janë në këtë grup mosh dhe realisht janë të evidentuar disa lojtarë edhe për më tutje. Madje u tha se njëri prej tyre ka firmosur në një ekip të nivelit të lartë në Greqi. Lajmet janë ekskluzive gjithmonë për Veriu Sport. Them të drejtën, një nga këto lojtarë do zyrtarizohet javën që vjen në një ekip të Superligës greke dhe do të bëjmë postimin në rrjetet sociale, do të bëjmë zyrtare. Dhe është pikërisht një lojtar i cili është evidentuar nga ky turne dhe besoj që është një arritje e jashtëzakonshme për me marrë një lojtar dhe me çuar në nivelet të Superligës greke. Jepi në përgjithësi sa ekipe morën pjesë në këtë turne U19? Ky turne ka një vështirësi të veçantë realisht për të realizuar, sepse ekipet e Ganës dhe Nigerisë janë me viza në raport me Shqipërinë dhe duhet bëjnë një udhtim për 36 orësh për me marrë pjesë në Shqipëri. Këto ekipe duhet të bëjnë një itinerar nga shteti i tyre në Stamboll dhe nga Stambolli duhet të futen në Shqipëri dhe ka një procedurë realisht të vështirë. Ishin planifikuar të marrshin pjesë më shumë ekipe, por për shkak të këtyre procedurave kishim disa probleme. Aktualisht marrin pjesë 6 ekipe dhe jemi të kënaqur, pasi realisht ne si Shkodër kemi një vështirësi shumë të madhe në ekipet U19, ku është vetëm një ekip, është ekipi i Vllaznisë i U19-s dhe ekipet e tjera realisht nuk kanë moshën U19. Prandaj mendoj që i shërben edhe qytetit të Shkodrës ky turne, sepse krijon edhe ato ekipin e tyre në U19. Pas përvojës shumë pozitive të turneut në kategorinë U15, ky me U19, sipas jush, cili ishte më emocionues? Të them të drejtën, jena përgatit prej 6 muajsh për të realizuar këto turne. Edhe është një punë që është me orë të tejzgjatuna dhe është një staf prej 50 personash të cilët punojnë për të realizuar këtë turne. Ky turne, thash, ka një specifik të cilën nuk e kanë parësor rezultatin, po kanë qëllim, si më thonë, scoutingut. Edhe këtu janë më pak ekipe, po ka vështirësitë e tyre normalisht edhe këtë turne. Cili është programi në vazhdim për Shkodra Sport Event brenda këtij viti apo kjo është ndoshta turneu i fundit? Ne ju thanë të drejtën, sapo kemi fillu, sepse është turneu i parë për 2025, do të kena një turne në kujtim të dy djemve që kanë ndruar tragjikisht tek ekipi i Delnisë, më pas do vazhdojmë me një turne tjetër të cilin do ta bëjmë publik në vijim, është një risi edhe për qytetin e Shkodrës. Do të kemi Visit Shkodra Trophy në shtator dhe do ta përmbyllim me turneun autoktonës. Pak të janë turnet më të rëndësishme, sepse ne zhvillim normalisht edhe turnet e tjera apo edhe aktivitetet e tjera. Tha më herët se njëri prej tyre është zbuluar dhe do të firmosin në Superligën greke. Në ekipet e tjera, sidomos ky i Shkodrës, keni dalluar ndonjë element të perspektivës? Ekipet e Shkodrës realisht janë me moshë më të vogël se sa ekipet e tjera, por është U18 e Shkodrës dhe realisht kanë deri në 2 vite diferencë, kanë deri 2 vite diferencë me moshën e U19-s. Por besoj që kanë pas një paraqitje shumë të mirë edhe lojtarët e Shkodrës kanë pas realisht një paraqitje të mirë që janë në synin e scoutave evropian. Jemi mësuar zakonisht që të jetë turne me kategoritë e moshave më të ulta, por ky i kësaj radhe, sidomos me këto dy ekipe finaliste, duket i një kalibri të lartë. Për ato që kanë ndjekur turneun, kanë parë realisht ndeshje shumë të forta, ndeshje të cilat nuk i kanë prit nivelin e tyre kaq të lartë, por besoj që ja ka arritur qëllimi si turne. Podgorica, faleminderit, suksese. Faleminderit nga ju.